إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا أما بعد تجيث لفدريمة تقين الله سبحانه وتعالى أتى لفدريم ديم ذا فاليا فتن بريتي كركيم kërkojmë mbrojtje Allahut nga e keqja veteve tona dhe punëve tona. Atë që udhëzon Allahu nuk ka kusht ta humbë, ndërsa atë që e humbi nuk ka kusht ta udhëzoj. Dëshmoj se nuk ka të adhuruar tjetër me drejt përveç Allahut vetëm partak, po ashtu dëshmoj se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është robi dhe i dërguari i tij. Lëvdata shumt dhe shpëtimi i madh i Allahut qoftë mbi të, mbi familjen dhe shokët e tij, si dhe mbi të gjithë ata që i pasuan ata me përpikmëri deri ditën e Kiametit e më pas. Robërt Allahut, prej gjërave të njohura në besimin e Ahlisunetit dhe Xhamatit është se besimi në ditën e fundit është shtyllë prej shtyllave të imanit, dhe se për ditën e fundit ka shenja të vogla dhe shenja të mëdha para ardhjes së saj. Kështu që prej shenjave të mëdha është dalja e Dejjalit, dalja e Mesihut Dejjal, sepse sprova e tij është prej sprovave më të mëdha para ndodhisë së Kiametit. Ashtu siç ka njoftuar për këtë profeti sallallahu alaihi wasallam me fjalën e tij ku thot: "Ma min nabiyyin illa wa qad hadhara ummatahu ad-Dajjal." Nuk ka asnjë profet vetëse ka paralajmëruar popullin e tij nga Dejjali. Po ashtu Imam Muslimi transmeton nga Imran ibn Husayn se profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Ma baina Adam ila qiyam as-sa'a amrun akbar min ad-Dajjal." Nga koha e Ademit deri në ndodhinë e Kiametit nuk ka çështje më të madhe se sa Dejjali. Ndaj, cilësitë e Dejjalit janë vërtetuar tek dy sahihët, pra tek Buhari dhe Muslimi, si dhe në libra të tjerë veç tyre, nga një grup sahabësh, nga profeti sallallahu alaihi wasallam, se ai e ka përshkruar atë duke thënë se Dejjali është një djalë i ri, kuqërrem, i shkurtur dhe këmbhapur, flok shkrehur me ballë të gjerë, me qafë të trash, me syrin e djathtë të verbër, dhe ndërmjet syve të tij pranë mballa shkruar emri Kafir, të cilën do ta lexoj çdo besimtar, qoftë ai që di të shkruaj apo ai besimtar që nuk di të shkruaj. Dhe ai do të dalë sprov për njerëzit duke pretenduar se është Zoti i gjithësisë. Ndaj Allahu i lartësuar i jep atij disa mundësi me të cilat ai përhap kotën e tij, dhe prej tyre është se ai e përshkon tokën shumë shpejt, sikurse shiu që ndjek era. Me të është xheneti dhe zjarri. Zjarri i tij është xhenet dhe xheneti i tij është zjarr. Po ashtu shejtanët e ndihmojnë atë në të kotën e tij. Ai shkon tek beduini, pra tek njeriu i cili jeton në shkretir, dhe i thot: "Nëse ta ngjall nënën dhe baban, a do të dëshmosh se unë jam Zoti yt?" Ai i thot: "Po." Atëherë shejtani paraqitet në pamjen e nënës dhe babait të tij dhe i thot: "O biri ynë, ndiqje atë sepse ai është Zoti yt." Atëherë ai beson tek ai. Po ashtu prej mundësive të tij gjithashtu është se ai urdhëron qiellin që të hedhë shi dhe që toka të nxjerrë bim. E urdhëron tokën e shkretë që të nxjerrë thesaret e fshehura dhe ajo i nxjerr ato, si sprovë nga Allahu i lartësuar për robërit. Po ashtu Dejjali do t'i dalë përpara një djalosh prej banorëve të Medinës, prej njerëzve më të mirë, dhe do t'i thotë: "Dëshmoj se ti je Dejjali për cilin e ka treguar Muhamedi sallallahu alaihi wasallam." Ndërsa Dejjali do të thotë: "Ç'mendoni nëse e vras këtë djalosh e pastaj ringjall atë? A do të dyshoni? Pra do të dyshoni që unë jam Zoti i gjithësisë?" Ata thanë: "Jo."
atëherë urdhëron për vrasjen e tij, dhe kështu ai pritet me sharp nga maja e kokës derisa ndahet mes dy këmbëve. Pastaj ecën mes dy pjesëve të ndara të tij dhe i thot: ngrihu. Ai çohet me njëherë drejt në këmbë. Pastaj i thot: a beson tek unë? Djaloshi i ri thot: ti je Mesihu gënjeshtar. Mua vetëm se më ushtua më shumë bindja se ti je Mesihu gënjeshtar. Atëherë Dejjali e kap nga duart dhe këmbët atë dhe e hedh në zjarr. Ndërsa njerëzit mendojnë se e hodhi në zjarr, por në të vërtetë ai u hodh në xhennet. Pastaj dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam tha: wa hadha a'zamu an-nasi shahadatan 'inda rabbil alamin. Ky është dëshmori më i madh tek Zoti i botëve. Robërt Allahut, sa i përket vendit të daljes së Dejjalit, lajmet e transmetuara për daljen e tij tregojnë se Dejjali do të dalë nga lindja, nga tokat persiane që quhet Khurasan, dhe çështja e tij bëhet e dukshme për muslimanët kur arrin në një vend mes Irakut dhe Shamit, siç është vërtetuar në Sahihun e Muslimit, dhe shumica e pazuesve të tij do të jenë hebrejt dhe grat. Ai do të qëndrojë në tokë 40 ditë, një ditë sa një vit, një ditë sa një muaj dhe një ditë sa një javë, ndërsa ditët e tjera si ditët e zakonshme të vitit. Mirë po atij është ndaluar hyrja në Mekë dhe Medinë, kështu që ai nuk do të mundot që të hyjë në to. Ndërsa sa i përket rrugës për të shpëtuar nga sprova e tij, atëherë ajo arrihet nëpërmjet këtyre gjërave. Spari duke besuar në Allahun dhe të dërguarin e tij, sallallahu alaihi wasallam, dhe bërja veprave të mira vazhdimisht, ashtu sikur se thot Allahu i lartësuar në librin e tij: ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. E pra vërtet të dashurit e Allahut nuk do të kenë frikë as do të pikëllohen, janë ata që besuan dhe që ishin vazhdimisht të devotshëm. Së dyti, duke kërkuar mbrojtje tek Allahu i lartësuar nga sprova e Dejjalit, sidomos në teshahudin e fundit, në namazet farz dhe nafile, ashtu sikur se ka thënë i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam: idha farada ahadukum min at-tashahhud al-akhir falyasta'id billahi min arba'in yaqul Allahumma inni a'udhu bika min 'adhabi jahannam wa min 'adhabi al-qabr wa min fitnati al-mahya wal-mamat wa min sharri fitnati al-masih ad-dajjal. Kur ndonjëri prej jush të mbarojë teshahudin e fundit, le të kërkojë mbrojtje Allahut nga 4 gjëra duke thënë: o Allah, kërkoj mbrojtje tek ti nga dënimi i xhehenemit, nga dënimi i varrit, nga sprova e jetës dhe e vdekjes, si dhe nga e keqja e sprovës së Mesihut të Dejjalit. Së treti, duke mësuar përmendesh 10 ajetet e para të surës Al-Kahf, ashtu sikur se ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: man hafidha 10 ayatin min awwal surati Al-Kahf usima min fitnati Dejjal. Kush mëson përmendesh 10 ajete nga fillimi i surës Al-Kahf, ai mbrohet nga sprova e Dejjalit. Së katërti, duke u larguar prej tij dhe duke mos i dalë përpara, për shkak se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: man sami'a bid-Dajjal falyan'a anhu fa wallahi inna ar-rajula la ya'tihi wa huwa yahsabu annahu mu'min fayatba'uhu mimma yab'athu min ash-shubuhat. Kush dëgjon për Dejjalin, le të largohet prej tij, se pasha Allahun njeriu i shkon atij duke menduar se është besimtar, pastaj e ndjek atë për shkak të dyshimeve që ai sjell. Ndërsa çështja e pestë, prej sprovës së tij shpëton njeriu pra duke qëndruar dhe duke jetuar në Mekë dhe Medinë, sepse ato janë 2 haremet sigurta prej tij, për shkak se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: yaji'u ad-Dajjal al-ardha illa Makkah wal Madina fayajidu bi kulli naqbin min thiqabiha sufufan min al-malaika.
Dejjali do të vijë në të gjithë tokën, përveç Mekës dhe Medinës, dhe në çdo hyrje të tyre do të gjejë radhë prej melajkëve. Pra melajke të cilat do t'i ruajnë këto dy vende nga hyrja e tij. Mirë po këto vende të shenjta, Allahu i lartësuar i ka bërë mbrojtje prej Dejjalit për atë cilin banon aty, por se duke qenë besimtar dhe zbatues i detyrimeve dhe obligimeve që i takojnë. Përndryshe, thjesht të banuarit aty, duke mos ju përmbajtur ligjit Allahut, ajo nuk e bën banorin e saj të mbrojtur prej tij. Ndaj profeti sallallahu alaihi wasallam e ka sqaruar këtë duke thënë: Inna ad-dajjala hina ya'ti al-Madina wa tamna'uhu al-mala'ika min dukhuliha tarjifu bi ahliha thalatha rajafat fala yabqa fiha munafiqun wala munafiqah illa kharaja ilayh. Më të vërtet, Dejjali kur të vinë në Medinë dhe engjëjt ta pengojnë që të hyjnë në të, ajo do të dridhet me banorët e saj 3 herë dhe nuk do të mbetet asnjë hipokrit dhe asnjë hipokrite veç se do të dalë tek ai. Pra këta hipokrit nuk i mbrojti dot banimi në Medinën profetike, por dole tek ai dhe u bën prej pasuesve të tij, sikurse u bën edhe çifutët. Ndërsa e kundërta e kësaj është se kush është aty prej besimtarëve të sinqertë, pavarësisht faktit që ata janë të mbrojtur nga sprova e tij, mirë po ndodh që disa prej tyre të dalin tek ai duke sfiduar atë dhe duke thirrur përballë tij me zot të lartë. Ky është Dejjali për cilin na ka treguar i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam, sikurse shembulli i djaloshit të ri që ne e përmendëm pak më parë. Më pas Dejjali do të shkojë në vendet e Shamit dhe atje do të ketë fundin e tij, të cilin do ta përmendim tani inshallah në pjesën e dytë të hutbes. Allahu më begatof mua dhe juve me Kur'anin madhështor dhe më bëf dobi mua dhe juve me ajetet dhe përkujtimin plot urtësitë e tij. Aqulu hadha al-qawla wa astaghfirullah li wa lakum min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah ala fadlihi wa ihsanihi wa ashkuruhu ala tawfiqihi wa imtinanihi. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Robert Allahut, më të vërtet, fundi i Dejjalit do të jetë në dorën e Isait, birit të Mërjemës alayhis salam. Fillimisht do të dalë një ushtri nga Medinja, siç është vërtetuar në Sahihun e Muslimit, dhe kjo ushtri del për të luftuar romakët kryqëtar. Ndërsa zbritja e romakëve do të jetë në një vend që profeti sallallahu alaihi wasallam e përcaktoi atë dhe e quajti duke thënë fil a'maq au bid-dabi', pra në vendin e quajtur a'maq ose në dabi', që të dyja ato janë në Sham. Pra që të dyja ato vende janë në vendet e Shamit. Kështu ata luftojnë aty. Dhe 1/3 e ushtrisë prej muslimanëve mposhtet, do me thënë ikin dhe jambafin, dhe Allahu nuk u pranon atyre pendimin kur. 1/3 vriten dhe ata janë dëshmorët më të mirë, ndërsa 1/3 triumfojnë dhe nuk sprovohen më kur. E teksa ato po ndajnë plaçkën e luftës dhe i kanë varur shpatët në ulli, dëgjojnë britmen e shejtanit që thotë: Dejjali është pas jush tek familjet tuaja. Atëherë prisi asaj ushtrie dërgon 10 kalorës ndaj profetit sallallahu alaihi wasallam, tha për këta kalorësa: Wallahi inni la a'lamu asma'ahum wa asma'a abaihim wa anwana khuyurihim hum khayru fawaris ala dhahri al-ardi yawma idhin. Pasha Allahun unë i di emrat e tyre, emrat e baballarëve të tyre dhe ngjyrat e kuajve të tyre. Ata janë kalorësit më të mirë mbi faqen e tokës atë ditë. Mirë po kur ata shkojnë atje, e gjejnë këtë lajm të rrejmë, pra e shikojnë se ky lajm është i rrejmë dhe nuk është i vërtetë. Pastaj drejtohen për në Kuds dhe Dejjali i rrethon ata. Atëherë në këtë moment zbret Isai biri Mërjemës alayhis salam tek dera Lud
dhe e vret atë. Kështu Allahu i lartësuar i mposht hebrejt. I mposht hebrejt aq sa pema dhe guri flasin duke thënë: o musliman, o robi Allahut, ky që fut është pas meje, eja dhe vrit atë. Mirë pa duhet të dim se kjo mrekulli nuk ndodh vetëm për muslimanin që realizon robërinë dhe nënshtrimin e tij ndaj Allahut të lartësuar dhe i zbaton dispozitat e Islamit, sepse pema dhe guri thon: o musliman, o robi Allahut. Pra duhet dim gjithashtu se të folurit e pemës dhe gurit nuk ndodh vetëm pas zbritjes së Isait alayhis salam, siç është vërtetuar në hadithet e sakta. Ndërsa zbritja e Isait alayhis salam do të jetë në kohën e namazit të sabahut, ku imam i muslimanëve do të bëhet Imam Mehdiu. Madje ai do t'i thotë Isait alayhis salam që t'i prij njerëzit namaz. Mirë po Isai alayhis salam do t'i thotë atij: dil përpara pra na prij namaz, sepse i kameti për ty është bërë. Pra kjo është në vjet përgjithshme historia e Dejxhalit, që është shenja e parë e madhe e afrimit të Kiametit. Ngjarja e cila është sprovë shumë e madhe dhe shumë e tmerrshme për njerëzit. Ndaj le të jetë kjo ngjarje mësim dhe paralajmërim për ne, që të përgatitemi me iman të fortë dhe vepra të mira për kalimin e këtyre sprovave nëse na mbrin neve dhe për takimin me Allahun e lartësuar ditën e Kiametit. I lutem Allahut të lartësuar që të na bëjë prej atyre të cilëve kur u kujtohen shenjat e Kiametit dhe historia e ngjarjeve të saj, ushtohet besimi, i shtojnë veprat e mira dhe kthehen me pendim dhe kërkim falje tek Allahu i lartësuar. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azim yadhkurkum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.